Je gati ti mu bo luftetare me luftu kundër armikut? Hop njeri! Atëherë sot unë e kam për detyrë si komandante e jotja me të ushtru qysh duhet me gjujt me kallash. Hop njeri, nice, kom ondër mu bo si Ibe Palikuqja njeri, njëherë me filli qatë trip. A ke gjujt njëherë me armë? O, o, oj, njeri s'kom gjujt, a me F5, op. Qa është kom gjujt. F5? F5, Counter Strike, kom Aha, kupton. ja, ajo nuk është. Cak, cak. Kjo është kallashi që ke me gjujt ti për herë të parë, edhe sot ke me ushtru ti qysh duhet me gjujt. Mas pari ke me pas komunikimin që marrëdhënien me armën. Ha, Arma gjithmonë konsiderohet e mbushur. Edhe kur është shprast pa pluma? Gati ki me pluma, po gjithmonë konsiderohet e mbushur arma. Ha. Tash është komunik... Ajo mushët vet, apo? Po te unë e ku mush, e Aha, mush tani mësoj aha, qysh me mush. po, se mu Po që tash e kam për detyrë me mësu qysh me gjujt për herë të parë. Ha, Bjen këtë pozitën ngu. Qështë.